Duhet të kamera të përkulet për ta parë. Vendose vetëm kur sistemi dhoma aty. Po. Është sistem dhomash, ë? Po ta shohësh gjithë poshtë ke sistem, është veç hapësirë, dhe është tunel. Ka ujë shumë? Është ujë po ty se deri në tavan. Deri në tavan është ujë, ja. Deri 30 cm sipër tavan. Shiheni. Ja, shihe deri ku shkon. Shihe. Do të thënë, këtu duhet hysh o me çizme gjuetarësh, po kam frikë se nuk e del dot. Është e pamundur edhe me atë. I vetmi sistem është të presim Gerta çka do ndodhi në verë. Nëse ka mundësi. Dhe këtu është dera tjetër, shiheni pak kamera, shihe jam duke treguar. Ja ku është dera tjetër. Që i bie të jetë dera e pestë për të hyrë në tunel dhe për të shkuar në katin minus. Këtë këtej nuk e kuptoj çfarë është bërë apo thjesht po le. E është do të jetë Kthej edhe një herë dritën në këtë drejtim. Shihe, dera. Për ti thua që ka një sistem? Po, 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 mund ta shoh. Po, e shoh, shoh. Çfarë po ato që kanë ndriçimin? Po.